të darkën që tha e përshëndete marrëveshjen duke trokitur dhe gotat me ujë, më pas u aludua se grupe brenda LTK-s mundet ndoshta në një fraksion t'i bashkohej Kurtit, por së fundit doli edhe zoti Enver Hoxha që hapur fare tha që jam për një koalicion me vetevendosjen, por te ky i fundit dua të ndalem. Cila është pesha e atij, pra zotit Hoxha, brenda PDK-s? Edhe për ta vazhduar, është kjo shpresa që ndoshta dhe Albin Kurti ka që si zoti Hoxha, ndoshta jo, po deputet tjerë që janë pro për të votuar, po jo hapur, edhe ndoshta nëse bëhet votimi i fshehtë mund ta votojnë Albulena Haxhiu. Zoti Hoxha është një njeri kontroverz, unë do të thoj është profesionist i mirë, historian i mirë, i diplomuar në universitetet e jashtme. Ai ka pasur qëndrime negative në të kaluarën për UÇK-n e për Hashim Thaçin, por vetë Hashim Thaçi e ka futur në Partinë Demokratike të Kosovës. Tani ai doli me një deklaratë çuditshme. Unë dyshoj që mund ta ketë udhëzuar Hashim Thaçi që deklarohet në atë formë, por nëse e ka autorizuar apo ka biseduar Enver Hoxha, sepse edhe i viziton shpesh në Hog. Nëse është një lloj sinjali, unë nuk po di pas shkurjes së zotit Thaçi në Hog, veç gati për 5 vite, a ka pasur, a kanë vazhduar ato marrëdhënie shumë të mira me Enver Hoxhën, dhe krejt ato të bëmat e Enver Hoxhajt për UÇK-n ja ka falë Hashim Thaçi, dhe tani nëse zoti Thaçi ka pas ndonjë bisedë sekrete, ndonjë bisedë intime me Enver Hoxhajn dhe e ka autorizuar të flasë në këtë formë, edhe mund të ndodhë, por duke e njohur Enver Hoxhajn vetëm ka hudhur në publik një gatishmëri gjoja PDK-ja, ai si nënkryetar, sepse është edhe nënkryetar i Partisë Demokratike. Unë mendoj që nga kjo nuk ka absolut asgjë, sepse edhe po të kishte VV-ja, ka shumë eksponent, ka shumë njerëz me të rëndësishëm që janë brenda VV-s, edhe pse aty është lideri absolut Albin Kurti, megjithatë njerëz të revoltuar mund ta lëshojnë, edhe nuk futet në koalicion me Partinë Demokratike. Andaj ajo vetëm ka qenë një farë lloj prove për të provuar se si po reagon opinioni, si po reagon Partia Vetëvendosje, dhe asgjë nuk ka nga koalicioni VV-PDK, dhe kjo nuk do të ndodhë. Krejt tjera të opcione janë më të mundura, por koalicioni me PDK-n është i pamundur për shkak të rebelimit të mundshëm të një pjesë të konsideruar të deputetëve të lëvizjes vetëvendosje, dhe prandaj koalicioni me PDK nuk ju kryen punë. Edhe Enver Hoxha vetëm e ka thënë për opinion dhe koti. Nuk është asgjë e rëndësishme aty. Zoti Vetkoceri, nga biseda më lart, ju tha që Kurti, pra lideri pa diskutueshëm, por jashtë duket sikur vetëvendosja është një fortesë e pathyeshme, por tek biseda që ne zhvilluam e fundit përpara kësaj, e cila ka pasur mjaft interaktivitet, edhe për faktin sepse ju i vetmi që më keni zbuluar nga biseda që kanë bërë edhe grupet që janë brenda vetëvendosjes. Pra jo gjithçka aty shkon fjoll. Pra edhe Kurti duket sikur është i marrë në një farë mënyrë peng nga këto grupe brenda, nuk mund vendos thjesht me kokën e tij. Këto grupe deri ku mund shkojnë që mund t'ia diktojnë agjendën Kurtit? Këto grupe, unë mendoj... Yes, edhe diçka se më kaloj tek Glauku, sepse Glauku nuk u kandidua për Prishtinën, tani është brenda. Po, aty është problemi. Është interesant që
disa kandidime që është duke i bërë vetëvendosja në disa komunat më janë pikpyetje më, sepse të kandidohet Hajrullah Çeku në Prishtinë është një absurditet, sepse gjosat për ta fituar Prishtinën, Glauku i ka pas reale, sepse Glauku është personaliteti më i fuqishëm. Unë mendoj që më i fuqishëm edhe se vet Albin Kurti, por kjo e frigon. Kjo e frigon shumë Albin Kurtin. Do ishte më mirë që Kurti, domethënë, mos rrezikonte partinë, po ta nxirte jashtë, ndoshta ashtu sikur në Thojza e bëri dalje Fatonit, duke e nxjerrë nga grupi edhe nga qeveria, Faton Pecit, ndoshta atë mund bënte edhe me Glaukun Njusën, siç bëri me Shpendin disa vite më parë, ndërkohë që brenda atë ishte i qetë duke larguar këto grupe, kurse duke i pasur brenda mund të shpërthej. Për një farë mënyre ka largu Glaukun. E ka largu Glaukun prej të qenit të rëndësishëm, se të jesh kryetar i Prishtinës është barabar me sikur të jesh kryeministri i Republikës Kosovës. Edhe bjen Hajrullah Çekun, i cilin Prizreni nuk e njeh mirë. Edhe e bjen Prishtinë, unë jam i bindur që e ka pru për të humbur, sepse gjasa nuk ka. Mund ta fitoj edhe për dykëja Prishtinën, zoti si e ka emrin s'm kujtohet ai, djali i ri që është kandidat edhe në të kaluarën, Orhan Ismaili, mund ta fitoj para Hajrullah Çekut. Kështu që mos ta voto, mos ta propozosh Glaukun. Ndoshta Glauku nuk pranon, sepse në një kohë Glaukun e kanë kalkulu për ta sjellë në komunën e tij, sepse unë jem edhe bashkëfshatar i Glaukut në Lipjan, por Glauku nuk ka pranu. Por se çka ka ndodhur me Prishtinën, a nuk e ka pranu Glauku, apo nuk ka dashur Albini për ta mos e fuqizu atë shumë, sepse tani edhe ka lënë në lerë dhe me gjas, nëse krijohet qeveria, mendohet të jetë në pozitën e ministrit punëve të jashtme Glauku, gjë që nuk opozitë e olt, por megjithatë mendoj që lasëritje në mes Glaukut edhe Albinit ekzistojnë. Nuk mund të them se Glauku ka grup, por nga e kaluara e them se Glauku ka qenë grupin e këtyre social-demokratëve. Dhe në momentet e fundit ka arritur të tërhiqet në një farë mënyre të tradhtoj grupin e Dardan Molliçajt, edhe ka mbetur në anën e Albin Kurtit për ndryshe nga ato kohë, edhe nga fuqia e përditshme, por edhe nga të qenit politikan shumë më i fortë, Glauku Albin Kurti frigohet se ai një ditë do të ja marrë fuqinë, edhe Glauku është i ri, djalë i ri, perspektiv, i shkolluar, i edukuar, i emancipuar, njeri politik, edhe me gjitha atributet i ka për të qenë i pari i një subjekti politik, për të qenë edhe i pari i shtetit. Dhe unë jam i bindur që me Glaukun, me një propozim të mundshëm të Glaukut për kryeministër, edhe opozita do ta pranonte, por ç'ti bësh kur lideri suprem Albin Kurti nuk e lejon asken, sepse ai e njeh vetëm veten. Liderët autoritar janë të tillë dhe ai nuk do të lëshoj rrugë asnjëherë për asken tjetër, për asnjë lider tjetër. Një kohë për Visarin e ka palshu Visar Aliun, gjoja Visar Ymerin, sa për ta zbatuar statutin e tyre kishe. Janë demokrat dhe nuk mund më shumë se 2 mandate, por më vonë i ka ndryshuar gjitha. Dhe kështu që unë mendoj që ato fraksionet brenda VV-s ekzistojnë. Vetë fraksion është kjo partia e Guxon. Vetë fraksion është ona tjetër Albulena. Edhe pse duket ajo në opinion nuk lem, por atje në mbledhjet e brendshme të ajo ka zë të fortë. Ka zë të fortë
bashkë me burrin e saj, ata e përbëjnë fraksionin më të madh, sepse mund të them që Glauku s'ka fraksion. Glauku është i vetëm, derisa Albulena ka fraksion. Por në këtë mënyrë me djeg Albulenën, me djeg me këtë lloj propozimi që një zonë të pranoj, të pa marrë parasysh që këta përshkojnë nëpërmjet këtij komisioni. Ajo është e kandiduar, ajo është e nominuara për kryetare të parlamentit. Sot bëhet e 39 herë të dalësh dhe të maltretohesh, të sfidohesh në këtë formë, vërtet unë nuk arrit ta kuptoj një zonë të tillë e cila ka marrë shumë vota nga qytetarët të digjet në këtë formë nga lideri i saj suprem Albin Kurti. Dhe në fundit ajo që humb në gjithë këtë është Kosova, sikur e thatë ju pak më lart nga aspekti ekonomik, si nga duke qenë se është në sankcione, si nga fondet e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm të mbështetjes, buxhetin brenda, alokimet, investimet dhe gjithçka tjetër. Çdo themi, një temë e veçantë për një kohë edhe më gjatë se tani sa na kanë mbetur flasim. Kosova është në gjendje të rëndë ekonomike, gjitha aspektet. Tani sigurisht për shkak të sankcioneve ne veç po psojmë. Po psojmë shumë sankcioneve, këta i thonë masa, por ne kemi sankcione nga BE, nga mos konstituimi i kuvendit ne po humbim fondet e IPAS që janë për raport rreth 1 miliard euro dhe ato sigurisht do të alokoheshin për 4 vite, por sido që tjetë edhe 250 nëse është 1/4 e atyre, është humbje madhe për Kosovën. Pastaj fondet e MCC-s ku Kosova parashete të ndërtoj, apo Albin Kurti parashete të ndërtoj akumulator e ne rrym, jemi në kollaps energjetik Kosova, sepse krejt ato kapacitete që i kemi janë të stërvjetruar dhe janë gërmova, janë dinosaur të cilët janë në një farë mënyrë para kollapsit energjetik. Para një javë veç i kemi pas të gjitha bloqet e Kosovës A jashtë funksionit, dhe të Kosovës B, dhe Kosova ka prodhuar vetëm 110 megawatt, a nevojat në këtë pikun e verës i kemi rreth 800-900 megawatt energji elektrike, nuk kemi asnjë kapacitet të re energjetik që të kësaj energjisë ripërtretshme, nuk ka lejuar Albin Kurti të ndërtohen termoelektrana, edhe pse të kaluarën thoshte se ne flejmë mbi thëngjell e nuk kemi rrym, e ka penguar 2000 megawatt që ka pas të ndërtohet me njëherë pas luftës, e ka pengu 1300 megawatt, e ka pengu tani sfundi kontroll globalin, edhe të gjitha këto janë dëme pariparueshme që ja ka shkaktuar vendit. Pastaj e bëri atë dashti ta bëj liberalizimin e tregut të energjisë dhe t'i fus 1300 biznese në atreg, pati që kushtetusja e shpolli pavlefshëm atë vendim të ZRE-s dhe u kthyen ato bizneset të cilat punësojnë 145.000 punëtor dhe bruto qarkullim marrin pjesën me 11 miliard dollar dhe e bartin peshën kryesore të ekonomisë donte të shkatërronte. Kosova po vuan nga inflacioni galopant 3.6%. Kosovës po i bin ato pak eksporte që i kishte në të kaluarën si vjet për 120 milion euro është zvogluar eksporti, është rritur për aq importi, deficiti tregtar është rritur, domethënë Kosova të gjithë tregust, bruto produkti vendor gjithashtu ka rënë, të gjithë tregust ekonomik tregojnë që Kosova është para kollapsit dhe diçka që brengos është që në Kosovë nuk i fuqi punëtore për momentin. Tregust ekonomik tregojnë, tregust statistikor tregojnë se në Kosovë është papunësia më e madhe në rajon, në region, në Evropë. Dhe gjeti ju, por në anën tjetër, po të kërkosh punëtor nuk e.
sepse të gjithë të rinjët më të madhe janë duke u larguar nga vendi dhe Kosovës për këto 4 vjet, 5 vjet sa është në pushtet Albin Kurti, mund të them edhe 6, sepse e kishte edhe një qeveri atëherë kur ra në kohën e Isa Mustafës, mendoj që 300, apo statistika tregojnë që 350 deri 400.000 të rinj shqiptar gjatë këtij mandatit të zotit Kurti e kanë shku Kosovën dhe ata përfundimisht kanë përfunduar në shtete kryesisht në Zvicër, Gjermani e në shtete tjera të Evropës, të cilët kanë gjetë punë dhe tani e kemi problemin më të madh që edhe mjekët, inxhinierët, ekspertët e ndryshëm të lëmive të ndryshme po na ikun krejt ajo si rezultat i qeverisjes së dobët që për këto 4 vite Albini e ka bërë në vendin tonë. Ka shkatëruar ekonominë, nuk i ka shfrytzuar buxhetin për infrastrukturë